Rishfaqet dhia e egër, kamerat e fsheta e fotografojnë në Shebenik. Kamerat e vendosura nga administrata e zonave të mbrojtura në parkun e Shebenikut së fundmi kanë fotografuar edhe dhin e egër. Prej shumë kosh, kafsha nuk ishte parë në pyetona, duket se moratoriumi gjuetis po jep efektet e dura për shtimin e faunës së egër, edhe racat në zhdukje duket se po shtohen si ari u murm apo riqebulli i Ballkanit. Ariu i murm, maca e egër, ujku, deri e egër, kunadhja e të tjerë, tashmë janë kthyer në shtëpitë e tyre dhe po shumohen dita ditës. Moratoriumi gjuetis u vendos në vitin 2014, në me një afat 2 vjeçar, më pas afati i tij u shtyp për 5 vite të tjera dhe pritet të përfundojë në vitin 2021. Pavarësisht se janë vrejtur shkelje antiligjore të këtij moratoriumi, rezultatet e tij janë të dukshme.